Shëndes, gjykata vendosi që Sajmir Tahiri të mos shkojë në burg, ndërsa e dënoi me 3 vite me shërbim prove. Top Channel zbulon se shërbimi provës nuk parashikon punë komunitet, por paraqitje një herë në muaj dhe hedhje të një firme prezence para inspektorëve, reagoi dhe ambasada e Shteteve të Bashkuara vetëm pak çaste më parë. Për majorancën socialiste, Sajmir Tahiri është një çështje drejtësisë, kështu thuhet në një reagim të saj në lidhje me vendimin e gjykatës së dje. Ndërkohë për demokratët vendimi tregon se Edi Rama bërë gjithçka për të mbrojtur Sajmir Tahiri. Mediat e huaja i bën jehon mbrëm vendimit për ish-ministrin Sajmir Tahiri. Agjencia e lajmeve Reuters në një shkrim për të përmend faktin se një nga njerëzit e kryeministrit Rama u dënua me shërbim prove. Media të tjera bën theksin tek fakti se ai doli i pastër nga akuzat për trafik droge. Partia Demokratike shpjegoi sot me dokumenta se përse drejtuesi i autoritetit rrugëve Sonila Qato dha dorëheqjen. Jorita Tabaku tha se shkak është tenderi i rrugës Kardij Delvin. Zonja Tabaku e lirë këtë me një konflikt në tenderin ku ishte futur kompania e vëllezërve Hysa me një emër tjetër. Prej mbrëmjes së të enjtes, disa lagje të kryeqytetit kanë mbetur pa ujë të pishëm. Shkaku bën një defekt në tubacionin që sjell ujin nga bovilla. Defekti u riparua në mesditë dhe në mbrëmje drejtuesit e ujësjellësit thonë se furnizimi do të rikthehet. Ashtu siç është bërë ditur, gjykata vendosi që Sajmir Tahiri të mos shkojë në burg, ndërsa e dënoi me 3 vite me shërbim prove. Top Channel zbulon se shërbimi provës nuk parashikon punë në komunitet, por paraqitje një herë në muaj dhe prezencë përpara inspektorëve. Anila Hoxha ka biseduar me specialistë e shërbimit provës që shpjegojnë detajet e vendimit të gjykatës. Pandrojë Sajmir Tahiri, për shkak të gjykimit të shkurtuar, i ulet një herë të dënimit në burgim dhe dënohet përfundimisht në 3 vjet e 4 muaj burgim. Bazuar në nënën 59 Kodit Penal, përqarohet pezullimi i vuajtjes së shërbimit në burgim për pandrojën Sajmir Tahiri dhe vënien e tij në provë për një afat për 3 vjet. Nëse vendimi i shkallës së parë që shpalli fajtori ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri për akuzën e shpërdorimit të detyrës do të qëndrojë në fuqi edhe nga apeli për krimet e rënda, atëherë i vetmi detyrim që ish-ministri i ka drejtësisë është të paraqitet çdo muaj përpara shërbimit të provës. Në dispozitimin e gjykatës së krimeve të rënda kuptohet qartë zbatimi i nenit 59 që do të thotë se ish-ministri i Brendshëm në këtë dënim shmanget nga kryerja e çfarëdo lloj pune të detyrueshme apo me interes publik, veçanërisht që kanë të bëjnë me kryerjen e punëve në qendrat sociale si biblioteka apo edhe pastrim të ambienteve publike. Njëri nga specialistët e shërbimit të provës shpjegon për Top Channel se çfarë do të thotë vënie në provë për 3 vjet. A mund na shpjegoni pak dhe të interpretoni të vendim të gjykatës për sa i përket shërbimit të provës? Me sa jemi informuar në lidhje me rastin konkret sipas edhe medias, ne kemi marrë dieni për këtë lloj dënimi. Është një ndër alternativat e dënimit me burgim, sipas nenit 59 është pezullimi i ekzekutimit të dënimit me burgim dhe vënia në periudhë prove, gjë që e parashikuar edhe nga ligji sipas nenit 59 Kodit Penal. Në rastin konkret kemi të bëjmë me mbajtje kontakt me shërbimin provës dhe mos kryej vepër tjetër penal për një afat kohor siç e ka përcaktuar dhe mbajtje kontakti ç'do të thotë? Do të thotë paraqitje pranë shërbimit provës në moment që në ardhin e urit të ekzekutimit nga prokuria në rastin konkret, normalisht fillon dhe procedurat ligjore sipas parashikimeve. Do të thotë që do kryej ndërkohë punë me interes publik, apo ju do përpiloni një grafik sipas të cilit ai duhet të paraqitet në shërbimin e provës? Specialisti i mbikëqyrës harton programin individual trajtimit dhe nuk kemi të bëjmë me rastin e aplikimin e 63 Kodit Penal ku është pezullimi, ekzekutimi, dënimi me burgim dhe kryerja një pune interes publik është tjetër gjë komplet. Kështu që në rastin konkret kemi të bëjmë me 59 dhe mbajtje kontakt me shërbimin e provës me kushtin mos kryej vepër tjetër penale. Ky shtetas gjatë mbajtjes në kontakt çfarë të drejtash dhe çfarë ndalesash ka? Referuar edhe rasteve të ngjashme ku persona caktuar janë dënuar në shpallur fajtor për shpërdorim detyre dhe janë dënuar në mënyrë të ngjashme. Një rast si gjithë rastet e tjera, normalisht që për secilin rast kemi praktikat që ndiqen prej kaq shumë vitesh dhe shërbimi i provës ka që në 2009 që ka funksionuar dhe normalisht si gjithë rastet e tjera. Ndërkohë hyn në fuqi më njëherë ky vendim apo? Në moment që prokuroria do na sjellë në ekzekutimit, atëherë ne do fillojmë ekzekutimin. Prokuroria shkallës parë apo? Prokuroria që ka merr me ekzekutimin e këtij vendimi. Do fisni gjykata? Faleminderit. Me një dënim të tillë ku burgu konvertohet në vënie në provë apo thjesht hedhje të një firme, drejtësia ka dënuar më herët ish-gjyqtaren e lartë Majlina Andrea.
e shpallur fajtore për korrupsion, si dhe ish antarin e gjykatës kushtetuese e supreme Admir Thanza, i cili ngeci në rrjetat e vettingut. Nëse Sajmir Tahiri do ta ketë apo jo të njëjtin fat, do të shikohet nga qëndrimi që do të mbajnë të dyja palët, të cilat jo zyrtarisht thonë se do të synojnë apelin. Sajmir Tahiri u shpalli pafajshëm për 3 akuzat e prokurorisë për trafik droge dhe grup kriminal, nga një treshe gjyqtarësh të përbërë nga Ardit Mustafa, Flora Ajredinaj dhe Irena Gjoka, të cilët në historikun e tyre njihen si gjyqtarët e fajësive dhe të vështirë për të deklaruar pafajësi. Të 3 ata presin ende vettingun, ndërkohë që nga prokurorët që hetuan ish-ministrin e brendshëm, 2 prej tyre janë konfirmuar në detyrë, ata madje synuan edhe Spakun, ndërsa aktualisht Vladimir Mara kërkon një vend në Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Vetëm pak çaste më parë reagoi Ambasada e Shteteve të Bashkuara këtu në Tiranë për vendimin e dënimit të Sajmir Tahirit në këtë deklaratë. Thuhet se vendimi i dieshëm kundër ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri demonstron pavarësi në rritjet gjyqësorit dhe fillimin e fundit të pandëshkueshmërisë për personat me lidhje të forta, ndërkohë që dënimi i Zotit Tahiri për akuzën e shpërdorimit të detyrës sinjalizon një hap të rëndësishëm përpara, dënimi është shkurajues, duke pasur parasysh se sa të rënda ishin akuzat. Ata që shpërdorojnë besimin publik dhe shkelin ligjin duhet përballen me pasoja domethënëse. Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të mbeten partner të Shqipërisë në mbështetje të përparimit të mëtejshëm të reformës në drejtësi, transparencës dhe qeverisjes së mirë, thuhet në deklaratën e Ambasadës së Shteteve të Bashkuara publikuar vetëm pak çaste më parë. Për mazhorancën socialiste, Sajmir Tahiri është një çështje e drejtësisë, kështu thuhet në një reagim të saj në lidhje me vendimin e dieshëm të gjykatës. Ndërkohë për demokratët, vendimi tregon se Edi Rama bëri gjithçka për të mbrojtur Sajmir Tahirin. Le të ndjekim Muhamet Veliu. Partia Socialiste nuk ka preferuar të bëjë një koment të gjatë për vendimin e dhënë nga gjykata për Sajmir Tahirin. Elisa Spiropali, zëdhënëse e kryesisë së Partisë Socialiste, thotë se gjitha kjo s'është një çështje për partinë që ajo përfaqëson. Është çështje e drejtësisë jo e Partisë Socialiste, as e qeverisë dhe as e partive të tjera politike në tërësi, të cilat kanë kohë që kanë braktisur detyrën për të marrë me çështje që nuk u takojnë fare. Kreu Demokratëve Lulzim Basha thosë se gjykata dha një vendim të turpshëm për mos të bërë drejtësi për kraun e djathtë të Edi Ramës. Vendimi konfirmon se Edi Rama bëri gjithçka për ta mbrojtur Sajmir Tahirin, sepse Sajmir Tahiri e mban peng Ramën me dosjet e korrupsionit dhe të lidhjeve të tij me krimin. Faktori ndërkombëtar gjithnjë ka theksuar nevojën e ndëshkimeve të zyrtarëve të lartë në Shqipëri për vendimin e ish-ministrit Sajmir Tahiri, pritet që ata të kenë një qëndrim të unifikuar. Një zëdhënës e ambasadës gjermane i tha Top Channel se ishin në dieni të vendimit, por nuk mund të komentojnë për momentin. Të njëjtin qëndrim mbajti dhe kreu delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka. Eksperienca ime si ish prokuror më shtyn të lexoj vendimin para se të bëj një deklaratë. Ndaj më lejoni të hedh një sy dhe të lëshoj një deklaratë. Analistët e çështjeve politike hezitojnë ta komentojnë vendimin e dënimit të Sajmir Tahirit për aq kohë sa ata nuk e kanë parë argumentin se deri në çfarë niveli zoti Tahiri ka shpërdoruar detyrën. Megjithatë, analisti Roland Lami thotë se ky vendim i bën të kënaqur të gjitha palët. Është një vendim i marrë nga anëtarët e gjykatës të cilët janë në proces vettingu dhe ju jep një CV të pasur në fazën e shqyrtimit. Argumenton deri diku qëndrimi i PD-s që ka një lidhje ndërmjet kanabizimit dhe rolit që ka luajtur si ish-ministër zoti Tahiri. Dhe Partia Socialiste dele larë në kuptimin që nuk influencon në gjyqësor nëse edhe shqyrtohen individ të rëndësishëm brenda Partisë Socialiste. Në lidhje me çështjen Tahiri do të flitet pas pak edhe në Top Talk, ku i ftuar do të jetë Flamur Noe, ministri i brendshëm gjatë qeverisjes Partisë Demokratike. Por çfarë mendojnë qytetarët e thjeshtë për këtë vendim të gjykatës në lidhje me Sajmir Tahirin? Ata janë të ndarë në qëndrime, por le të ndjekim Juli Ristanin. Dënimi i ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri pati një mediatizim të gjerë, si brenda dhe jashtë vendit tonë. Seanca maraton bëri që shumica e qytetarëve ta ndiqnin dhe të përfshiheshin në komente nga më të ndryshmet për vendimin e gjykatës për veprën penale të shpërdorimit të detyrës. Që një show politik, dhe ai nuk dënu fare, nuk hangë as një ditë burg. Dhe kjo është fatkeqësi. Po të kishte qenë ndonjë tjetër, ndonjë qytetari i varfër, 10 vjet, 12 vjet, dhe po ta zojnë, janë morin shpirtin. Tu është bërë dënimi nga kryeministri dhe pastaj duhet fillu nga ministri.
Kryeministri e mbrojti deri në fund. Duhet ishte dënuar dhe tjerë në shërbim prove, mendoj unë, që nga Lazarati e këte. Në Shqipëri, kështu ka për të vazhduar, brez pas brezi, them unë. Ja në të folë kacës në një gjënë kush as ne e s'kër kam. Se nejna pa buk, s'kina buk me honë, ata kanë lujt me lekë se kur kanë dërtë. Drejtësia duhet i kërkoj falje Sajmir Tahirit, ka këtë mund. Se të shëtisi krimineli, Basha, me Berishën në për bulevardet e Tiranës, dhe a i për drogën ke qef e pis, ke qef, po plumi se ka qef asjeri. Po që të thema Juli, ne jemi indiferent për këtë punë tash, jemi mbi 70, as që kap nuk bëjmë tani ne. Kam bërë fushat për atë djalë, kam shumë respekt, këto janë lojra. Ki marrin më qaf njës, ata e ndjem të rinjë, leret e që janë këta pleqet për të seleksionuar. Unë e parashikoja që s'do dënoj, me këtë dënim dhe më shumë. Po, s'kishe bërë në një krim, në një, thuash në një gjë, kushe disë ekspert madhe, që të dënojsh. Kanabi si ka qënë, se se mbushja i. Tani, tjerët kanë për krime më të mëdhaja, kanë vrarë, kanë prerë, kanë vrarë edhe s'janë dënuar. Koha do të tregoj, koha është drejtësia dhe ligji më i mirë. Mediat e huaja i kanë bërje honë mbrëm vendimit për ish-ministrin Sajmir Tahiri. Agjencia e Lajmeve Reuters në një shkrim për të përmend faktin se një nga njerëzit e kryeministrit Rama u dënua me shërbim prove. Mediat të tjera vënë teksin tek fakti se ai doli pastër nga akuzat për trafik droge. Lajmi i dënimit të një ish-ministri shqiptar ka qarkulluar shpejt në mediat ndërkombëtare gjatë natës, pas dhënies së vendimit për shpërdorim detyre ku Sajmir Tahiri u dënua me 3 vjet shërbim prove, raportoi agjencia e lajmeve Reuters, por dhe një seri mediash të tjera, të cilat i bën një hon pastrimit të figurës së një ish-ministri dhe bashkëpunëtorit të kryeministrit nga akuzat për trafik droge. Prokurorët donin që Tahiri, dikur një nga bashkëpunëtorët më të afërt të kryeministrit Edi Rama, të burgosej për 12 vjet me akuzën e trafikut të drogës dhe të qenit pjesë një grupi të strukturuar kriminal, një rast që ka tronditur qeverinë e Majt, shkruan Reuters. Vendimi vjen një muaj para se vendet anëtare të Bashkimit Evropian të interesuara të shohin Tiranën të luftojë më shumë korrupsionin, të takohen për të vendosur nëse do ta mbështesin Shqipërinë për të filluar bisedimet e antarësimit të rekomanduara nga Komisioni Evropian, shkruan Reuters. Po ashtu agjencia përmend se Shqipëria është duke verifikuar gjyqtarët dhe prokurorët për korrupsion për t'i dhënë fund një histori e pandëshkueshmërie për zyrtarët e lartë, pasi synon kështu të plotësojë kërkesat e hyrjes në Bashkimin Evropian. Kryeministri Edi Rama është sot në Shkodër në një takim me koordinatorët e Partisë Socialiste atje. Ai nuk ka patur asnjë kontakt me gazetarët interesuar në lidhje me reagimet e mundshme për çështjen Tahiri. Por le të lidhemi tani direkt me kolegun Klodian Xhivani për të mësuar më shumë. Klodian, cila ka qenë arsyeja e këtij takimi të kryeministrit në Shkodër? Përshëndetje Ilir, atëherë për rreth 2 orë gjysmë kryeministri Edi Rama ka zhvilluar një takim në Velipoj me koordinatorët e veriut, me deputetët e qarqeve, por edhe me drejtuesit e bashkive. Të pranishëm kanë qenë drejtuesit e bashkive të Malësisë së Madhe, të Pukës, të Fusharësit, por edhe kryebashkiaku i Vaudesit Mark Babani, akuzuar së fundmi nga Partia Demokratike për të kaluaren e tij. Në këtë mbledhje, kryeministri Rama ka folur për mënyrën se si do të menaxhohen këto bashki, për problemet që kanë, por ka kërkuar edhe një vlerësim të buxhetit aktual që ato kanë me qëllim që të investohet në të ardhmen në pikat ku janë më problematike. Rama është treguar kritik, madje me nota negative për drejtuesit e drejtorive të Bashkisë së Shkodrës për punën që kanë bërë në këto vite, madje ka kërkuar që 80% e tyre të zëvendësohen. Ai ka kërkuar ngritjen e komisioneve që në këto poste të vendosen figura profesioniste. Ndërkohë, kryeministri në këtë mbledhje pra nuk ka komentuar as çështjen e Sajmir Tahirit. Edhe në dalje ai është shmangur mediave dhe të vetmit që kanë pranuar të flasin kanë qenë koordinatorët e veriut Senida Mesi dhe Arben Pëllumbi. Ata kanë konfirmuar faktin se në këtë mbledhje është diskutuar për mbarvajtjen e punës të bashkive, për strukturat e Partisë Socialiste, por nuk pranuan as ata të komentojnë rastin e Sajmir Tahirit. Klodian, falenderoj për këto informacione që na solle nga Shkodra. Partia Demokratike shpjegoi sot me dokumenta se përse drejtuesi i autoritetit të rrugëve Sonila Qato dha dorëheqjen. Jorida Tabaku tha se shkak është tenderi i rrugës Kardiq Delvin. Zonja Tabaku e lidh këtë me një konflikt në tenderin ku ishte futur kompania e vëllezërit Hysa me një emër tjetër. Partia Demokratike deklaroi se anulimi i tenderit të rrugës Kardiq Delvin është rezultati i luftës mes klaneve korruptive brenda qeverisë. Lufta gati 2 mujore për tenderin e rrugës Kardiq Delvin vuri përballë
Ministri e Infrastrukturës dhe Drejtoreshën e Rrugëve Sonila Qato, mes të cilave u prish pazari për kompani që do fitonte miliona euro për 1 kilometër tunel. Të dyja kompanit janë kliente të preferuarat e Edi Ramës, Gjoka Konstruksion e koncesionit kriminal të rrugës së Arbërit dhe vëllezrit Hysa, e njohur si kompania Fasad tek tenderi i Unazës së Re. Autoriteti rrugor shpalli fitues të tenderit një konsorcium të përbërë nga 4 shoqëri, mes të cilave Sulova dhe Irkop, me ofertë 19 milionë euro, por PD-ja ka publikuar fakte që sipas saj tregojnë se fituesi real është kompania vëllezrit Hysa. Vëllezrit Hysa, Sulova Ndërtim dhe kompania Irkop janë në fakt të treja e njëjta kompani. Të treja me të njëjtën adres, të treja me të njëjtat emra kontakti, të treja me të njëjtin numër telefonit, të treja me të njëjtin përfaqësues që merr licencat, që aplikon për licencat. Por Komisioni i Prokurimit Publik e ndryshoi fituesin e tenderit duke ia dhënë kompanisë Gjoka Konstruksion me një ofertë 4.3 milionë euro më të ulët. Sipas Tabakut, edhe Gjoka Konstruksion ka falsifikuar dokumentet. Bëhet fjalë për falsifikim me punimet në rrugën e Arbërit, cilat Gjoka Konstruksion i ka paraqitur edhe në tenderin që ka pretenduar për të fituar Kardish Delvin, si një kriter përmbushës për kualifikim. Për këto punime, Gjoka është paguar 23 milionë euro nga Ministria e Infrastrukturës. PD i ka bërë thirrje prokurorisë të apetimet, ndërkohë që u zotua se kompanitë e përfshira në këtë aferë do të jenë subjekti i ligjit antimafia. Prej mbrëmjes së të enjtes, disa lagjet kryeqytetit mbetën pa ujë të pijshëm. Shkak është bërë një defekt në tubacionin që sjell ujin nga bovilla. Defekti u riparua në mesditë dhe në mbrëmje drejtuesit e ujësjellësit thonë se furnizimi do të rikthehet. Mbrëmjen së enjtes, një defekt në linjën kryesore të furnizimit me ujë të bovillës pranë zonës së Zallherrit, la pa ujë mijëra banor të Tiranës. Kjo i detyroi punonjësit e ujësjellës Kanalizime Tiranë të punonin për gjatë gjithë natës me qëllim rehabilitimin e furnizimit me ujë të pijshëm. Që nga momenti që është konstatuar në orët e para të mbrëmjes kaluar, ekipet tona ka qenë në terren për gjatë gjithë natës dhe defekti sapo ka përfunduar. Në orët e pasdites së premtes ne presim që të ketë një përmirësim të furnizimit me ujë. Bovilla është një nga furnizuesit kryesor me ujë të pijshëm të Tiranës, i cili mbulon disa zona të rëndësishme siç janë Astiri dhe Yzberishti. Por për të eliminuar përsëritjen e situatave të tilla, Ujësjellës Kanalizime Tiranë po punon për ndërtimin e një linje të re të furnizimit me ujë të pijshëm. Që bëhet fjalë për zgjerimin e kapacitetit të bovillës dhe paralelisht me këtë dhe ndërtimi i linjës kryesore të transmetimit nga ujëmbledhësi deri tek impianti. Pra bëhet fjalë për një linjë paralele që po ndërtohet nga diga deri te impianti, e cila ka dhe kapacitet më të madh dhe që do ta eliminojë një herë përgjithmonë problemet e furnizimit me ujë. Së fundmi Tirana ka pasur problemet të furnizimit me ujë të pijshëm në disa zona kryesore të saj, çka i ka detyruar banorët që të blenë ujë nga botet. Ndërkaq, institucionet përgjegjëse janë shprehur se po përpiqen të japin një zgjidhje këtij problemi që ka prekur mirë qytetar. Nis raundi i dytë i regjistrimit në universitete e vende të lira janë 18.000. Le të ndjekim Juli Ristanin për detajet. Për këtë raund do të jenë rreth 18.000 kuota që janë në dispozicion maturantëve për aplikim. Çdo maturanti i dalin vetëm ato degë të cilat rezultatet e lejojnë të aplikojnë. Janë në dispozicion janë akoma 545 programe që kanë kuota të tjera në rang kombëtar. Portali do të mbyllet të shtunën në mesnatë. Duhet patur parasysh që rreth 15 degë studimi janë plotësuar tashmë. Në Universitetin e Mjekësisë ka degë si mjekësia e përgjithshme, mamit, që nuk ka më kuota të tjera. Në Universitetin Politeknik, në Fakultetin e Arkitekturës, është arkitektura dhe disa degë tjera dizajni, urbanistika, që gjithashtu nuk kanë kuota të lira. Edhe Universiteti i Sporteve nuk ka më kuota të lira, ndërsa ekonomiku numëron në rreth 20 dhe juridiku 25 kuota të lira. Ka dhe në universitetet e rrethave, për shembull mund të përmendim Shkodrën, ku infermeria për shembull është e zavuruar 100%. Në Tiranë infermeria ka vetëm 2 kuota të lira. Mbi 10.000 aplikantë pritet të aplikojnë në këtë fazë, përfshirë edhe ata që mbyllin provimet e vjeshtës. Në raundin e parë u regjistruan gjithsej 15.000 maturantë në të gjithë vendin. Pasi aplikojnë me formularin A3 dhe pas përpunimit të gjitha të dhënave dhe publikimit nga rrjeti akademik shqiptar, maturantët do të regjistrohen. Pas rendite do të fillojë regjistrimi në ditën e hënë, datën 30 shtator dhe do të vazhdojë me 5 faza regjistrimesh, po 48 orëshe me modusin e caktuar në raundin e parë. Në fillim të vitit 2020 do të nisë numërimi i popullsisë. Janë mbushur 10 vite nga censusi i fundit, mbi 8.500 intervistues do të dalin der më der për të numëruar se sa qytetar ndodhen në vend.
Popullsia që jeton brenda kufive të Shqipërisë do të numërohet vitin e ardhshëm. Instituti Statistikave lajmëroi nisjen e censusit të popullsisë dhe banesave 2020, që në tetor të këtij viti do të bëhen testimet e para, ndërkohë 8500 persona do të angazhohen për të shkuar në çdo shtëpi, ku qytetarëve do të kërkohet plotësimi i pyetësorëve. Elsa Dhuli, drejtore e komanduar e Instat, thotë se numërimi do të bëhet në tetor-nëntor të 2020-s dhe se formularët përmbajnë pyetje nga më të ndryshmet për gjendjen e popullsisë në ato moment. Do të trokitet në çdo derë, do të trokitet në të gjitha familjet shqiptare, do të merret informacion mbi strukturën e popullsisë gjatë dekadës së fundit, do të merret informacion mbi kushtet e banimit, mbi arsimin, mbi punësimin, mbi të dhënat për individët dhe për familjet shqiptare, do të merret informacion i cili nesër pas nesër do të shërbejë për ndërtimin si të popullsisë ashtu edhe të banesave. Plotësimi i formularëve është i detyrueshëm dhe për këtë do të bëhet një sensibilizim i fortë. Plotësimi është i detyrueshëm nga qytetarët, por pyetësori përmban edhe pyetje të cilat qytetari është i lirë nëse dëshiron të përgjigjet apo jo. Nëpërmjet censit do të shikohen ndryshimet e popullsisë në dekadën e fundit, mallësia dhe struktura e familjeve, migracioni, arsimi, punësimi, kushtet e banimit e tjerë. Të dhënat që do të sigurohen do të përdoren për hartimin e politikave sa më efikase në nivel qendror dhe lokal. Në censusin e fundit atë të vitit 2011, popullsia banuese e Shqipërisë ishte mbi 2.8 milion banor, me rënje 8% krahasuar me censusin e vitit 2001. Labova e vogël është një fshat në Gjirokastër i rrethuar nga burime të shumta ujore, por ujë nuk ka. Prej vitesh pa investime banorët janë detyruar të largohen, ndërsa ata që kanë mbetur e marrin ujin me tuba plastik. Labova e vogël e Zhapës është mes zonave të harruara në njësinë Odrie në Gjirokastër. Braktisja masive për shkak të distancës me rrugën dhe pamundësisë për të zhvilluar ekonomi fitimprurse ka lënë në këtë fshat malor jo më shumë se 10 banorë të moshuar. Ata thonë se shërbimet nuk ekzistojnë për këto zona, por më kritik mbetet problemi i furnizimit me ujë të pishëm. Si do bëjmë? Vemi që drejtori do dërgoj skrepin. Hiqi që fare, nuk tregon, nuk pyet fare njeri fare, dhe ata që janë që i shërbejnë linjës kryesore, nuk janë të aftë për atë punë. Tani kanë vënë tubot këtu, kemi hapur një vend aty, jo ty të vjen shumë, ma vjen pak, as një orë ujë s'kemi. Se është një depo lartë atje tek kroi bregut, ajo do hapur me skrep. 2 orë punë është ajo. I rrethuar nga ujërat e burimet, fshati i vogël detyrohet ta transportojë vet ujin. Uji jo se s'ka, po s'ka organizim. Tubot janë të abordizuara, janë që në kohën e kooperativës. 5 familje që janë këtu, të vjen atje ke lartë ke depoa, qa u takon të paguajnë, edhe ujë sjellsi, to shperi, në këtë gjendje mund të ketë edhe mbi 50. Disa marrin ujë, disa nuk marrin ujë, se është pa kontroll. Përveç Labovës, 1500 banorë të 3 fshatrave në Odrie kanë probleme të vazhdueshme të furnizimit me ujë të pishëm. Gura e Labovës, një prej burimeve më të bollshme të Krahinës, nuk është në gjendje të realizojë furnizimin pasi 80% e ujit humbet përgjatë rrjetit shpërndarës, të ndërtuar 50 vjet më parë. Në një fshat të Shqipërisë shkolla nuk ka filluar. Banorët e një zone në Klos nuk pranojnë të çojnë fëmijët nëpër shkolla për shkak se nuk ka energji dhe as tualete. Në fshatin Plani Bardh në bashkinë Klos shkolla nuk ka filluar për të gjithë. Prindrit refuzojnë të dërgojnë fëmijët në shkollë pasi godina nuk mirëmbahet prej vitesh. Jemi në vitin 2019 thon ata, dhe është e pabesueshme që ekzistojnë shkolla si kjo pa drita dhe pa tualete. Kushtet higjiene sanitare, ujë të pishëm jo, banja nuk ka, energji elektrike rezulton se nuk është lidhur. Shumë të vështirë, sepse aty ne nuk bëjmë mësim, nuk ka as mësues për çdo lëndë. Sobat janë të prishura, kemi pasur ftoftë. Kërkojmë nga shteti që po qëse shkolla do rregullohet të bëhet sipas kushteve, ne jena prapë këtu. Përndryshe kërkojmë një shkollë sa më të afërt që fëmijët mos ngelin pa mësime. Nuk duhet të mbillet shkolla sepse nuk kemi mundësi me shku neve në klas. Unë kam edhe motrën time është në klasë të parë. Banorët shumica të varfër nuk kanë mundësi të dërgojnë fëmijët në një shkollë tjetër. Dhe duket se 15 nxënësit e kësaj shkolle nuk janë aq të shumtë në numër sa për ata të shqetësojnë institucionet në Tiranë. Pas shpopullimit mbetja pa shkollë rrezikon një tjetër goditje për jetën e këtij fshati. Plani Bardh pas viteve 90 u braktis në mas. 80% e banorëve u larguan për shkak të mungesës së ujit të pishëm dhe vaditës.
Një tërmet në vitin 2014 dëmtoi shkollën e fshatit Shez në Peqin. Prindrit dhe nxënësit sot protestuan duke kërkuar riparimin e saj. Nxënës dhe prindër kanë protestuar për rikonstruksionin e shkollës së tyre, e cila prej 2 vitesh nuk hap dyert për nxënësit. Shkolla e fshatit Shez në Peqin u dëmtua nga një tërmet në vitin 2014. 2 vite më vonë specialistët vlerësuan se godina është e rrezikshme, që atëherë fëmijët bëjnë mësim me turne në shkollën e fshatit Pekisht. Rikonstruksioni i kësaj shkolle nuk ka filluar dhe kjo ka indinjuar prindër dhe nxënës, të cilët deklarojnë se do të vazhdojnë protestën e tyre. Është në gjendje shumë të keqe. Më mirë ta bëjmë shkollën në vendin tonë sepse kemi më afër. Kushtet më të mira këtu, po ne nuk na pëlqen fare të shkojmë atje, është shumë keq. Shkolla e Shezës është më mirë, por Pekisht çka ndodh atje hyn dhe brenda. Është gjitha lagështirët në banjo. Është tërë ujë. Ne atje shkojmë në orën 1 dhe vim në orën 3:30 ose 4. Ndonjëherë ne jemi lagurve, shkoni në shtëpi ujë. Për rreth 30 minuta nxënësit bllokuan aksin rrugor Belsh-Peqin, ndërsa deklarojnë se do të avijojnë rezistencën e tyre dhe do të përshkallëzojnë protestat. 3 kërkesa. Rifillojnë punimin në shkollë, të bëhet shkolla paradite, sepse kushtet që është atje më dhanë në shkollën tjetër në janë të pa pranueshme. Probleme. E kam ilaçi. Nuk mundëm që unë vetëm Pekisht jep ilaç fëmijës, nuk ha, iku shat buk po ilaçe. Kemi fëmijë të vegjël, kemi të smunëm, nuk e kërkojmë dot fëmijën që të vëmë Pekisht, jam shumë larg. Fëmijët vinë natën, është dimër, është ftohtë. Në shkollën 9-vjeçare në Shez të Peqinit ndjekin mësimin edhe fëmijë nga fshatrat ngjitur, të cilët tashmë duhet të përshkojnë më shumë kilometra për të bërë mësim në turnin e dytë. Bashkimi Evropian kritikoi Kosovën se nuk ka reflektuar asnjë nga rekomandimet në lidhje me zgjedhjet. Institucionet e Kosovës nuk i kanë marrë për bazë asnjë nga rekomandimet e Bashkimit Evropian të dala nga zgjedhjet qendrore të 2017-s. Kryevëzhguesja për zgjedhjet e 6 shtatorit, Viola von Kramon Taubadel, ka thënë se legjislatura e ardhshme në kuvend duhet ta ketë para vetes raportin final të radhës dhe rekomandimet të merren seriozisht. Kujtojmë se në zgjedhjet e 2017-s ne dham 26 rekomandime kryesisht për ndryshime legjislative dhe asnjë nuk është miratuar si ndryshim. Duhet që raporteve tona të kushtohet rëndësi e veçantë dhe të diskutohet për të në kuvendin e radhës. Një ndër rekomandimet e BE-s ishte edhe pastrimi i listës së votuesve, që në zgjedhjet e fundit po del të jetë më i madh se numri i popullsisë. Përveç procesit para dhe pas zgjedhor, BE-ja sjell me vete edhe ekspert të financave për monitorimin e të ardhurave partijake. Ne do të mundohemi që të ardhurat financiare të partive të bëhen publike, dhe kjo natyrisht nuk ka të bëjë vetëm me periudhën zyrtare të fushatës, por për një periudhë më të gjerë. Po ashtu do të shikojmë se cilat janë këto burime, kush i financon dhe a kanë mospërputhje me prokurimin publik, nëse kanë ndikim nga ndonjë kompani apo anasjelltas. Në zgjedhjet e 6 shtatorit po bëhet e 5 herë radhazi që zgjedhjet mbahen nën monitorimin e Bashkimit Evropian, e këtë herë do të jenë 9 ekspert të procesit zgjedhor dhe rreth 100 vëzhgues për 38 komuna në nivel vendi. Alberta Ashani, Top Channel, Prishtinë. Armë serbe kanë përfunduar në duart e ekstremistëve islamik. Organizatat ndërkombëtare kanë gjurmuar eksportet nga Serbia drejt lindjes së mesme, ato kanë përfunduar në Yemen në duart e luftëtarëve islamik. Çështja e eksportit të armëve serbe që përmes ndërmjetësve përfundoi në duart e grupeve ekstremiste islamike në Yemen, është riaktualizuar pas shkrimeve të portalit Arms Watch. Mediat në Serbi kanë kohë që shkruajnë për këtë temë, duke nënvizuar se është rritur numri i blerësve të armëve serbe në lindjen e mesme dhe Evropën lindore. Madje ato kanë përmendur edhe emra konkret, si për shembull Branko Stefanovićin, babain e ministrit të brendshëm serb, Nebojša Stefanović. E kjo sipas tyre bën që autoritetet të përpiqen të fshehin gjurmët e këtyre bizneseve. Zyrtarisht thot Deutsche Welle, Serbia shet armë vetëm për vendet që kanë leje ndërkombëtare për blerje dhe nuk janë nën sanksione, por ekspertët paralajmërojnë se këto armë po përfundojnë në duart e grupeve të armatosura që shkelin të drejtat e njerëzit. Kjo tregti përbën një shkelje të rëndë të ligjeve ndërkombëtare. Portali Arms Watch ka bërë të ditur se pas publikimit të informacioneve për armët serbe, ai është kthyer në një objektiv të sulmeve të hakerëve nga Serbia.
Blerësit zyrtar të armëve nga Serbia dhe Evropa Lindore janë Arabia Saudite, Jordania, Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Turqia, ndërsa mediat serbe flasin për afera të shumta të krerëve të partisë së presidentit Aleksandar Vučić. Vetë ky i fundit i ka quajtur të gjitha këto budallëllëqe. Kompanitë e kontraktuara nga Greqia ka nisur kërkimet në det për naftë. Kërkimet ka nisur në detin Jon, por dhe pranë Kipros. Në det mendohet se ndodhet një depozit nafte me vlerë $600 miliardë. Ministria greke e Mjedisit dhe Energjisë ka paraqitur në parlament projekt ligje për ratifikimin e 4 kontratave për dhënien me koncesion të së drejtës së eksplorimit dhe shfrytëzimit të hidrokarbureve në 4 zona detare të detit Jon dhe të Kretës. Ratifikimi i kontratave, negociatat për të cilat zgjatën gati 4 vjet, është një votbesimi nga kompanitë e mëdha ndërkombëtare të naftës që do të investojnë një shumë prej 140 milionë euro në kërkime. Konkretisht për zonat e detit Jon jepen për ratifikim kontratat e nënshkruara në prillin e këtij viti midis shtetit grek dhe konsorciumit Repsol Hellenic Petroleum, ndërsa për 2 zona detare pranë Kretës janë dhënë për ratifikim 2 kontratat e nënshkruara në qershorin e kaluar midis shtetit grek dhe konsorciumit Total, ExxonMobil dhe Hellenic Petroleum. Ka disa muaj që ExxonMobil dhe Total, që janë prej kompanive më të mëdha botërore të naftës, po eksplorojnë në disa prej zonave ekonomike ekskluzive të Kipros, ku kanë zbuluar një rezervë gjigande gazi. Kjo dhënë me koncesion vlerësohet nga Atina zyrtare se do të rrisë rolin e Greqisë në rajon dhe në botë sa i përket kërkimit dhe shfrytëzimit të hidrokarbureve. Studimet e viteve të fundit vlerësojnë gjithashtu se vlera e rezervave të naftës dhe gazit natyror që pritet të shfrytëzohen gjatë 2 dekadave në zonën në fjalë me çmimet aktuale shkon deri në $3.5 trilion, prej të cilave 1/6, domethënë rreth $600 miliardë, do ta përfitojë shteti grek. Përfitimi tjetër është fakti i krijimit të qindra mirave vendeve të punës dhe përforcimi i ekonomisë lokale. Për Top Channel, Selanik, Aleksandr Marku. Në 150 shtete të botës, përfshi edhe Shqipërinë, është organizuar një protestë në mbrojtje të klimës. Miliona njerëz në moton të premtet për të ardhmen janë bashkuar demonstrimeve që kërkojnë aksion për ndryshimet klimatike në 10 qytete të botës, nga Londra në New York, nga Sydney në San Francisco e Seattle. Madje nismës ndërkombëtare është bashkuar edhe Tirana. Organizatat rinore zgjodhen të kryenin protestën e tyre para kryeministrisë, duke mbajtur në duar pankarta ku shkruhej: ndryshoni politikat, jo klimën, dhe sot për të ardhmen nuk ka më kohë. Australia ishte e para që nisi manifestimin mëngjesin e të premtes, me organizatorët që thanë se rreth 300.000 nxënës kishin bojkotuar mësimin për t'u bashkuar protestës në Melbourne, Sydney dhe qytete të tjera të vendit. Shumë grupe janë përfshirë në organizimin e këtij manifestimi të madh, përfshirë nxënësit e shkollave, sindikatat, grupet ambientaliste dhe punonjësit e kompanive të mëdha teknologjike, si Amazon dhe Google. E kërkesat e tyre janë të ngjashme: reduktimi i përdorimit të karburanteve fosile në përpjekje për të ndaluar ndryshimet e klimës. Kriza e klimës është një emergjencë, ne duam që të gjithë të fillojnë të punojnë për këtë, thanë organizatorët në një faqe interneti dedikuar protestave të së premtes, duke shtuar se lëvizja ishte planifikuar të mbahej në më shumë se 150 vende. Demonstrimet do të koincidojnë me samitin e të hënës në Kombet e Bashkuara për klimën, ku sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres ka thënë se do të shohë qeveritë dhe bizneset të premtojnë se do të braktisin karburantet fosile. Ndeshjet e superiores janë ndarë në 2 ditë. Ato do të zhvillohen të shtunën dhe të dielën orën 16 do të luhen me dritën e diellit për shkak se asnjë stadium nuk është licencuar për ndriçim artificial.